jam lektori Halil Ferhat Uzay dhe punoj në departamentin e skulpturës në Universitetin Trakt. Departamenti i skulpturës filloi pranimin e studenteve në vitin 2010-2011. Në vitin 2016 ne filluam arsimimin ton pas universitar në departamentin e skulpturës në umbrellën e Institutit të Shkencave Sociale. Qëllimi i departamentit ton është të trajnoj dhe diplomoj artistë të kualifikuar skulpture. Lëndët tona ndohen në lëndë praktike dhe teorike. Përveç një anteli intensive, lëndë teorike të tila si historia artit, filozofia artit, sociologia artit, estetika mbështeten edhe nga atelje tona praktike. Atelje tona janë shumë të mëdha, të bollshme dhe mjaft të mëdha që studentët tanë të punojnë të qejtë këtu. Në përgjithësi, ne kemi një atelje modelimi, atelje guri, atelje druri, atelje meteli, atelje eksperimentale të artit dhe atelje anatomie. Ne gjithashtu kemi mundësinë të punojmë jashtë ateljeve që sa po përmenda. Në mënyrë që të diplomojnë studentët e departamentit tonë, duhet të bëjnë një skulpturë të përmasave të mëdha të quajtur projekt diplomimi. Në kuadër të programit të shkëmbimit Erasmus, studentët e departamentit tonë mund të shkojnë në Akademinë e Sofis të Bulgarisë dhe Akademinë e Napolit në Itali. Si departament, ne marrim pjesë në ekspozita, simpoziume dhe panajire kombëtare dhe ndërkombëtare. Studentët tonë fitojnë titullin e skulptorit kur diplomohen nga departamenti ynë. Ata mund të punojnë si projektues të formave tridimensionale, edukator të artit dhe konsulent të artit. Unë rekomandoj që studentët që do të preferojnë departamentin ton të vinë në kampusin ton Karaç dhe të zhytën në Magjinë e Artit. Universiteti Trakia ofron mundësi të mira për studentët me hapësirat e tij të jetesës, qendrat e jetesës dhe rrugët e biçikleteve që ka. Fatë mirë për të gjithë kandidatët që do të marrin pjesë në provim. Le të përjetojmë së bashku Magjinë e Artit.